Pas takimin të mbajtur 2 muaj më parë me kryeministrin Nano, Lëvizja Mjaft dhe zyra në mbrojtje të qytetarëve nuk kanë organizuar protesta të tjera qytetare. Drejtuesi Lëvizjes Mjaft, Erjon Velia, shpreh se ndërprerja e protestave nuk ka të bëjë me presionet e bëra ndaj tyre, por me riorganizimin e lëvizjes për të cilën ai shprehet se do të rikthehet shumë shpejt. Për çështjet si Telekomit apo Keshit, disa gjëra u plotësuan, mbeten ende shumë gjëra për të bërë dhe ky debat ende vazhdon. Përsa i përket presionit nga trupi diplomatik, në dallim nga qeveria jonë, nuk pranojmë të influencohemi nga trupi diplomatik për atë që është agenda jonë dhe planet e punës tonë. Kështu që asnjëra prej tyre nuk qëndron. Ajo që ka ndodhur realisht është kemi dashur të largohemi jashtë Tiranës, duke qenë se do opozita me protestet e veta ka qenë më e pranishme, dhe kemi preferuar të punojmë më shumë në qytete universitare. Shumë shpejt do të shkoni një fytyrë të re të Lëvizjes Mjaft, ashtu siç patëm një tranzicion nga fushata tek Lëvizja Mjaft vitin e kaluar dhe deri në fund të dimrit, ashtu do të kemi edhe një tranzicion tjetër këtë pranverë, ku do të vijmë me një frymë të re. Ndërsa Kreshnik Spahiu bën të ditur se protesta qytetare tashmë i është drejtuar gjykatës, por shprehet gjithashtu se lëvizja e drejtuar nga zyra e tij distancohet nga lëvizje politike. Sigurisht që lëvizjet qytetare dhe protestat kanë vazhduar përtej kamerave dhe sheshave, që do të thotë kanë vazhduar lëvizjet dhe aksionet ligjore. Tashmë dihet që ne kemi pasur sukses në çështjen kundër Alp Telekomit shqiptar dhe jemi në proces penal me korporatën energjetike dhe entin regulator të energjisë. Në këto kushte, ne po vazhdojmë çdo lloj lëvizje qytetare e cila nuk flirton me lëvizjet politike.